digjitale janë një mjet teknologjik I cili në ditët e sotme është shumë I përdorur në moshat e ndryshme. Po ashtu, në to mund të përnojmë si një telefon. Kabela digjitale janë një mjet teknologjik shumë I rëndësishëm për shkollat, sepse në ditët e sotme ato përdoren shumë. Televizori është pajisje bazuar në elemente elektronike që shërben për emetimin dhe transmetimin e fotografive të lëvizshme për syrin, edhe kështu, këtu si të filmi për të krijuar efektin e lëvizshmërisë përdoren disa fotografi. Frekuenca e fotografive të përdorura në Evropë zakonisht është 25 foto për sekond. Faleminderit për vëmendjen dhe shihemi herave të tjera.